Sacira Verës vjen të sjellë mangësi në prodhimin e energjisë elektrike në vend. Kompania shpërndarëse energjisë ka dalë sërish në treg për të blerë energji. Flitet për energjinë elektrike të muajit tetor për iullin me nivelin më të lartë konsumi. Sasia që është e kërkon të blejë është 400 milion megavat or, një vlerë kjo më e lartë se muajt e dimrit. Procedura hapur për të siguruar energji pritet të, të mbyllet së shpejti, çka do përcaktoj Por, për të përcaktojë faturën e kësaj blerje. Por llogaritë për afërta nisur nga çmimet mesatare në treg flasin për një vlerë rreth 30 milion euro. Prej muajsh blerjet janë nga prej muajsh blerjet nga jashtë edhe nga operatorët privat në vend i kanë marrë rëndësit, pasi energjia prodhuru nga kesh ishen në nivellet minimale. Prej shtatorit dhe kompanija prodhimit e energjis funizoj tregun me bljerje nga jashtë duke përdorë fondin e bankës zëbëtërore për 22.4 milion euro. Dere tani, importet e njësura masivisht në muajt e verës kanë arritur në bi 100 milion euro. Së fundbi, në Komisionin e Ekonomis, Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë ka teksuar se furnizimi me energji mund të siel të larë për kompanit dhe bugjetin e vitet arshëm nëse kushtet hidrike do vijon të jenë si në 2017.